Zoti qof me ju. Leccimi i Ungjillit shenjtë sipas Lukës. Në atë kohë, Jezusi i plot me Shpirtin Shenjtë u kthye prej Jordanit, le Shpirti e çoi në shkreti, ku për 40 ditë e tundoi djalli. Nder ato ditë nuk hengri asgjë, e kur ato kaluan, pati uri. Atëherë djalli i tha: "Nëse je biri i hyjt, udhëroj këtij guri të bëhe bukë." Jezusi i përgjigji: "Thot Shkrimi i Shenjtë, njeriu nuk mund të jetojë vetëm me buke." Atëherë e ngriti lart dhe për një çast ja deftoi të gjitha mbretëritë e botës e i tha: "Ty do ta jap të gjithë këtë pushtet e lavdinë e tyre, sepse mu dha mua, le unë ja jep kujt të dua. Nëse pra ti përkulesh një adhurim para meje, do të jetë krejt jotja." Jezusi i përgjigji: "Shkrimi i Shenjtë thot: adhuro Zotin hyjin tënd, le vete nga ti shërbej." Atëherë i çoi në Jeruzalem, e vuri në majtë e tempullit dhe i tha: "Nëse je biri i hyjt, hilu prej këtu poshtë, sepse Shkrimi i Shenjtë thot: hyj për ty do të udhëroj engjëve të vetë që të ruajnë, le do të mbajnë paraduarsh, që të mos e vrasesh këmbën tënde në ndonjë gur." Jezusi i përgjigji: "Por u tha edhe, mos tundo Zotin hyjin tënd." Djalli, pasi i shfrytëzoi të gjitha trajtat e tundimit, u largua prej tij deri në kohën e volitshme. Fjala e Zotit, lavdi ty, o Krisht. Çdo vit fillojnë kokën e Kreshmeve me këtë ungjilli të tundimeve. Çdo ungjiltar e ka një këmbëvestrim veçantë, edhe nëse tri ungjiltarit e parë na paraqesin kjo katekeze shumë rëndësishme mbi çka është tundimi e si fitohet mbi tundimet. Por shumë herë kemi komentuar në vitin e kaluar kuptimi që kanë të tre tundimet, që në fundit e kanë janë tre mënyrë në të cili futen në dyshim e vetëm një realitet. Është pyetja që hapet e para e treta. Nëse je biri i hyjt, nëse je bijut, që me fjalë të tjera, nëse hyj është ati për ty, si ka mundësi që nuk merre me ty në një mënyrë i përshtatshëm për bukë, për rreziqet, për çdo gjë. Jam pyetje që bajnë ne çdo herë që jemi në krizë. Pse Zoti më ka dërguar? Atëherë lidhemi fakti që nëse Zoti plotson nevojat tona, atëherë jemi në vërtetë bitë e tij e është ati meriton me qenë hyj. Nëse nuk plotson dëshirat tona o nevojat tona, nuk është iden për qenë hyjn. Kjo është një mënyrë shumë elementare dhe shumë ashtu njerëzore për me menduar çfarë është marrëdhënia me Zotin. Por Jezusi e sposton një nivel tjetër me tre përgjigje që jep fakti që vetëm një gjë ban se je bir ti si edhe ai. A dëgjon ti fjalën e tij? A i zbaton ti vullnetin e tij? Se kjo është atësia që ai kërkon.
Mirë, por unë dëshiroj vetëm me fokusuar restet e parë. Ajo kornizë, që është kornizë që është si hyrje në tematikat e të ndimeve, sepse ka një elemente që meriton me qenë shqurtuar, sidomos në kuadrin përgjithshëm e Ungjillit e Lukës, e jo vetëm Ungjilli, por edhe veprat e apostujve, sepse ju e dini, kanë thënë shumë herë, ju kujtoj se Luka e ungjiltar ka shkruar edhe Ungjilli, por edhe veprat e apostujve, pjesa e parë e pjesa e dytë e një veprimtari shumë e madhe, në të cili ka një tematik se ai zhvillon në mënyrë shumë fortë e shumë qartë. Do me thënë, çfarë është rolli që ka Shpirtin Shenjtë në jetën tonë. E fillon ashtu. Jezusi plot me Shpirtin Shenjtë. Kjo plotësimi nga Shpirti Shenjtë është diçka që evidenciohet në tregimin që është pak përpara. Disa rreth përpara flitet për pagëzimi e Jezusi në Jordan, në të cili mas zera e atit zbrimbet Shpirti Shenjtë në trajt e pellumbes, si e kemi besoj të gjithë parasysh. Për të arsye, fryti i parë e qëllimi i parë e luratë e Shpirtit Shenjtë është me qenë në zotëni për me balafaquar misteri i keqit. Me balafaquar mekatit, që është rreth nesh jashtë, por edhe brenda. E kjo është kuptim që ka kokën e kreshmeve. Kokën e kreshmeve është një momentin e të cili krijojnë nëpërmjet agjerimi, nëpërmjet pendes, nëpërmjet veprat të bamirësi, një çfarë lloj buzleku pastrues, por që duke me qenë mbushur me gjithçka tjetër. Sepse ku nuk kemi mbushur nga Shpirti Shenjtë, si na mëson Ungjilli, jemi mbushur nga shpirtrat të këqij. Dakor. Nuk ka mundësi që jemi territor neutral. Njeriu në farë mënyrë asë një fush betej, si na shpjegon edhe Shempali në letra Romakëve, në të cili balafaqohet ta forcat kundërshtuese, e nuk ka mundësi që nuk kemi as i njeri as i tjetri, ose jemi pushtuar nga i keqi, ose jemi pushtuar nga Shpirti Shenjtë. Ftesa e Jezusi është, ma ndjekni mua, e pranoni. Kjo pushtim liruese, ndryshe nga pushtimi i mekatit, nga pushtimi i idealit që është një pushtrim shkarteruese. Refitoni një perspektivë tjetër. E në fakt tre tundime që vjojnë tregojnë si Krishti tregon liria nga forcat ma tërheqëse që ekziston në botë. Preokupimi për bukë, do me thamë mirëqenja fizike, forma fizike, ndoshta edhe estetike, liria nga dëshirë e pushteti, që është tundimi ma i fortë që ekziston në njeriu, me dominuar tjeret, e në fund e treta, dëshirën për me qenë admiruar, për me qenë në qendër e vëmendjes të tjere, me fituar shumë follower që na ndjek e na aprovon, shumë pëlqimet, to është. Në mendje që jemi dikush në sytë të botës. Jezusi, duke filluar misioni mesianik, refuzon të gjëra se janë qesa e një sukses njerëzore për të cilë jemi përbytur e ne si model e jetës. Vërtetë, kush jemi të ndjek? Jemi ndu ndjek filozofia e botës, ose Shpirti Shenjtë që vepron në Jezusin në mënyrë që ta çliron nga këte pushtesi që ta lilet në materialiteti e jetës dhe botës e ta hap në horizontet e tjere të që janë horizonti e dashurisë e vërtet e përkushtimi edhe bashkëpunimi në vepra shpëtimtare të Zotit. Për të arsye është shumë rëndësishme se fillojnë duke kujtuar
se kokët e kreshmeve as fillimi e një ecje 40 ditë që vazhdon me 50 ditë tjetër deri në ditën e rshajve. E qa kërkojnë e ditën e rshajve, qa përkujtojnë? Zbritja e Shpirtit Shenjtë, që nga Krishti ngjallur kalon në kish, që nga Pashka e Krishti bëhet Pashka jon, e na ban aftë për me barafaquar pushteti e djalit në botë që luftoj nëpërmjet vepre ungjillëzuese, si na tregon pikërisht libri i Veprat të Apostujve. Për të arsye, nëse koha të kreshmeve është një kohë kushtuar në mënyrë veçantë për lutje, për veprat e pendeses, si në mënyrë pozitive, si kemi spjeguar në mërkure e kaluar, edhe në dielën e kaluar, mirë, çfarë as kuptimi, çfarë qendër vëmendjes son, me fituar çka? Me fituar medaja sepse kemi hangë groshë për 40 ditë, që jemi ma shumë, jam e ma mirë, ose kemi ba disa vepra jashtëzakonshme që tjerë nuk bahet, e jemi ma mirë si ata që nuk bajnë asgjë. Jo, qa fitojnë, qa kërkojnë? Kërkojnë veten që Zoti na jep edhe një herë, edhe ma tepër, lurata e Shpirtit Shenjtë. Sepse nëse nuk mbretëron në ne Shpirti Shenjtë, nuk fitojnë mbi Shpirtin e ndimit. Sepse as Krishti që fiton në ne, as hyj, as Ati që fiton në ne, nëpërmjet fuqinë e Shpirtit Shenjtë që komunikohet nga fjala e Tij. Ndryshe, nëse shkojnë vetëm me ndjenjat tona të mira, ose vullnetin e mirë, ose projekte që kemi, jeni sigurt që do të hangë ndoshta një pjesë ferlik prentja e madhe. Kjo është fuqia që kemi. Dakor, kjo është fuqia jonë. Që fillojmë me qëllime të dëshira shumë të larta e mbarojmë ma poshtë se si kishin filluar. Njeriu që prezupozon mbi forcat e vetat, e themelon mbi ndjenjat e veta, mbi fuqitë e veta, nuk mbrojt as mos ngrënia e mishit. Imagjinoni kur është sulmuar në mish, ose në vullnet, ose në mënyrë tjetër, për me dyshuar Zoti vërtet as Ati, o as një mashtrues. Kjo janë tundimet tamam, për të cili këta gjërat të vogla që bajnë janë një përgatitje për me balafaquar momentin të cili do të kemi dushimet të tjera, o jemi tunduar për me menduar ashtu. E nuk është diçka tepër largë nga mesazhin ungjillor që është përmbledhur në lutja që është sintezë e ta mesazhin që ka ungjilli. Do me thanë lutja aty ynë. Në fakt, ne fillojmë duke thënë Ati ynë që jenë e qiell. Kjo është përgjigje. A je biri hyt? Po, sepse hyj është Ati ynë që është në qiell. A je ti bir? Po, sepse u ba vullnesa jote. A je ti biri hyt? Po, sepse ai ma jep bukën përditshme për të cili ka nevojë, duke filluar nga buka eukaristike që është biri i tij luruar për jetën time, që është më tepër se buka e tavolinës. Allora, kjo është logjika që kemi në ungjilli. E nëse lexojmë mësimi që vetëm Shën Luka jep në kapitullin 11 lidhur me atyym, me lutja atyym, është interesante se mbarojnë mësimi i lutjes me një shembulltyr, me disa shembulltyra shkurtë. Por fjala e fundit është kjo: nëse pra ju ele pse tek qi, duhet thënë se jeni orientuar instinktivisht për gjërat të qija, dini fëmijëve tuaj t'u jepni dhurata të mira, sa ma tepër Ati që lor do t'u jap çka? Shëndeti, makina e re,
viza për Amerikë, çka? Do t'ju jap shpirti shenjt atyre që kërkojnë. Ma ne, që kërkojnë? Atëherë, verifikimi i parë që besoj duke me bane kokët e kreshmeve, as me pastruar lutja, edhe kur lutemi, pastrojnë lutja nga çdo 1000 gjana të kota që kërkojnë në lutje, e që janë gjëra që janë si ata që sugjeron qof largut si tundim, sukses, zgjedhjet e problemeve materiale, stomaku mbushur e qere tjera. Pse vete një gjë meriton me qenë kërkua prej ati. Çka është? Shpirti shenjtë, që vete nga ai ka mundësi që ta jep nëpërmjet Jezu Krishti, nuk ka një rrugë tjetër. Shpirti shenjtë nuk fitohet me vepra të mira, vete me lutja. E jepet atyre që kërkojnë. Atëherë baj një verifikim, sa herë kam lutur, kam bi në gjynë për me kërkuar shpirti shenjtë. E shpirti shenjtë asta çka me ba fitimtar, sebe asta ai që me zbulon e me ta perforcon në digniteti birësor që kam ndaj Zotit. Kjo është funksioni që ka. Ma shenjtëron në mënyrë që unë komunikoj me shenjtëria e Atit e jam bashkuar në një shpirt me të. E bani veshë kur në lutja eukaristike për 2 herë bake thirrja e Shpirtit Shenjtë e era e dytë është Shpirti Shenjtë që na bashkojnë, na ban një. Një me Krishtin, do me thanë një me Atin, e një si vlezër që janë bashkuar në një familje hynore. Për të arsye, ju përfitoj edhe për mesazhi që në vjen nga Ungjili, për ju lajmëruar, për në ndihmuar e me vendosur kërkimi Shpirtit Shenjtë në jetën tonë si prioritet shpirtërore, që gjatë kreshmeve, në java e 4, gati java para ditë e larit, do të bajnë 3 ditë katekez intensive, tutë nesh, mes nesh, do të shpjegoj më mirë, por vetëm lajmëroj. E në mënyrë që ndër veprat e kreshmeve, shënoni në agjendën tuaj pjesëmarrja domosdoshme, sidomos për të rritur e për të rinjt, në këto katekeze që do të jetë përqendruar pikërisht si vepra e Shpirtit Shenjtë në jetën tonë. Do të fillojnë një prente mramje, vazhdojnë ditën e shtune, deri në meshën e dielës, do të jetë një mënyrë në të cilën do të kushtojnë një kohë mjaftueshëm për një dëgjim plot e një fjalë që vërtet ka mundësi për na orientuar në jetën shpirtërore edhe për na pasurua me luratat hynore. Shënoni për java e fundit e kreshmeve kjo angazhim që do të bajnë së bashku e që plotësojnë ecje që bajnë diellë mas diellë. Qofle du Jezu Krishti.